është diskutuar pa fund se si Luizi nuhaste veprimet që ndodhin brenda shtëpisë së Big Brother VIP duke përfshirë këtu edhe kalkulimet e nominimeve. Së fundmi miku i tij Meridian Ramçaj ka zbuluar se si ai arrinte të deshifronte nominimet. Do t'ju themi një sekret, të gjithë diskutonin kur mbaronte prime për nominimet dhe Luizi thoshte që ky banor ka nominuar këtë apo atë. E ka kuptuar njëri se si arriti ta gjente Luizi këtë pa e diskutuar me asnjë. Luizi ishte i frikshëm sepse në momentin që vinte banori, pra që ishte bërë nominimi kur hynte tek dhoma e rëfimit. Ai shikonte fokusin e kamerës kur rrotullonte kamera dhe tek kush banor fokusonte zoomi. Luizi ka spikatur, jo pak herë me komunikim me kamerat, dhe kjo duke se ka qenë një nga strategjitë e shumta që i ka shërbyer në kuadër të lojës.